drejt obiektivit tonë, cili është rotacioni politik në Republikën e Shqipërisë. Grenell, një nga bashkëpunëtorë që është e vërtetë, dhe madje thuhet që në kabinetin edhe është, edhe vazhdon të jetë një ndër bashkëpunëtorët më të ngushtë. Dhe thuhet që në kabinetin e ri, i cili do të krijohet çështje javësh, Grenell do të jetë në pozicion e këshilltarit për sigurinë kombëtare. Arestina, si ke parë edhe deklaratat e zotit Berisha dhe lidhjen që ka sjell? Mendon që vërtet administrata e zotit Trump e ka vëmendjen tek Partia Demokratike? Apo në një prej qëllimeve të saj ka dhe... Ka vëmendjen te Shqipëria. Te Shqipëria. Dhe Partia Demokratike është një nga aktorët kryesor, politik, sot në opozitë, dy hera ka qenë në qeverisë, më falë Arestina, dy hera tjera ka qenë në qeverisë të vëndit. Do të më korrigjoj pyetjen, po. Edhe është aspirante dhe aspiron, edhe është e bindur që me zgjedhje të lira ndershme, gjëra që nuk ndodhin, zgjedhje që nuk ndodhin prej 11 vitesh, me zgjedhje të lira ndershme, Partia Demokratike gëzon besimin e qytetarëve shqiptar. Prandaj është edhe betejë jonë mosbindjes civile, se ka, ajo është instrument, mosbindja civile nuk është objektiv. Mosbindja civile është instrument ynë për të arritur ku? Te ngritja e qeverisjes teknike. A mjafton kjo për ta sjellë Partinë Demokratike në qeverisje dhe opozitën? Jo. Kjo mjafton për të bërë qytetarët shqiptar, çdo aktor të tregut shqiptar, të shkojë te kutia votime dhe votojë në mënyrë të lirë dhe ndershme, pa presione dhe i padhunuar. Dhe pa qenë me atë lakun në fyt apo me shkelmin në fyt nga profesorës mazhorancë apo strukturat e tyre patronazhiste, apo strukturat shtetërore, apo bandit, apo kriminalët. Pra, është, pra, e kam me Shqipërinë, dhe patjetër Partia Demokratike është një ndër aktorët kryesor, ndër më të rëndësishmit, që përbëjnë këto puzzle-in, le të themi, që edhe në arenën ndërkombëtare, që... Dakord. Arestina, do ja marrësh fjalën kur t'ja jap më që dini barazim. Që mos ketë hatër mbetje. Mos ketë hatër mbetje. Pa që dini se dini djelë duhet pak. Sa e takon ndërkom. Shiko, këtë, sa e takon entuziasit që Partia Demokratike ka për fitorin e Trump dhe sigurisht një nga çështjet kryesore që aktualisht ka dhe që kërkon çdo ditë që është heqja e shpallës non grata për të zotit Berisha nga SBA, sipas mendimit tim ka zero mundësi. Pse them këtë? Dua të rendis 2-3 fakte. Ja ule pritshmëritë, ja zgjesove pritshmëritë Doriani. Unë do sjell disa fakte, le të themi, dhe më pas sigurisht mbetet për të diskutuar. Së pari, në dizenjimi i non gratë, zotit Berisha ka nisur në kohën kur ka qenë administrata në drejtimin e zotit Trump. Sigurisht edhe zotit Berisha e ka thënë, pra e ka pranuar disi vetë që ka nisur në qeverin e zotit Trump, por si pas ti ka qenë manipuluar. Nda edhe kjo mbetet për të parë, pra se si do të vjoj më te. Një pik tjetër e rëndësishme është se zotit Berisha ka theksuar se një nga arsyet kryesore që pse është sulmuar dhe pse ka marrë këtë non gratë ka qenë pikërisht për çështjen e ndarjes së Kosovës. Si pasi a i është kundër, ndërkohë që kemi zotin Trump që ka një mendim krejt tjetër. Dhe një pik tjetër rëndësishme që për mua për opozitën do duhet të flasim, pra përfaqësuesit e saj, drejtuesit e saj, ka të bëjë pikërisht për sa i përket të dhënjes ishullit të Sazanit, të investim nga për dhëndrin e Donald Trump, gjë që opozita deri më tani nuk ka folur. Pra kemi kontradita, kemi rendita këto tre çështje pasi kemi kontradita. Sepse ndodhi në momentin e qeverisjes së zotit Rama. Por opozita, ndryshe nga të tjerët për cilët ka kritikuar, ka paraqitur fakte, dokumente, ka bërë denoncime, ka kallëzime në SPAK, këtë herë patëm një tërheqje të opozitës sa i përket kësaj çështje. Dhe siç e thash, pikërisht dizenjimi i shpallës non gratë zotit Berisha ka nisur në qeverinë e zotit Trump. Nuk e di se ku gjen shpresat Partia Demokratike që thotë që do të ndodhë e kundërta në diplomacinë ndërkombëtare, nuk ka ndodhur asnjëherë të paktën kur një qeveri e jep këto non gratë ta tërheqë kur rivjen në pushtet, qoftë pas disa vitesh, qoftë pas disa mandatesh, ndaj mbetet domethënë për të parë se cilat realisht janë faktet që Partia Demokratike paraqet për këtë gjë. Pasi deri më tani jemi në vija të përgjithshme, pra zoti Berisha nuk thotë që po, do të mhiqet non grata, por jam besim plot, thotë që zgjedhja e zotit Trump do ndikoj për mirë për Shqipërinë. Të thotë edhe Doriani, nuk thotë që ka komunikuar me Trump, edhe do ndikoj për mirë, pasi jemi vend aleate me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por do duhet parë, do duhet të ketë kujdes Partia Demokratike ku shprehet në këtë aspekt, sepse mendoj që mund të ketë edhe së shpejti një deklaratë ambasadës amerikane lidhur me këtë çështje, pasi duket sikur tani do ndryshojë edhe ambasada, pse ndryshoi zoti qeveria në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kalove shumë në fantazi. Zero shanse ka Arestina dhe nuk keni reaguar për Kazanin. Do ta nisë këtë fund. Entuziazmi juaj ka zero mundësi. Do ta nisë këtë fund. Sepse e para nuk është e vërtetë se nuk kemi reaguar. E qëndrimi nuk ka qenë i qartë dhe i thjeshtë. Partia Demokratike është parti e djathtë. Është parti pro biznesit, pro investimeve. Dhe çdo investim në Republikën e Shqipërisë,
i cili respekton rregullat e kushtetutës dhe takteve ligjore dhe neligjore fuqi, është më së miri pritur. Ky ka qenë pavarësisht se kush është investitori. Ky ka qenë qëndrimi ynë çdo ditën e parë. A ka nevojë Shqipëria për investimet tuaja? Ka, ne bëjmë ditë për ditë thirrje. Ne grejmë zërin ditë për ditë. Që themi klima për bëri biznes Shqipëri është e rënuar, nuk na vjen investitor të huaj. Dhe ne mirëpresim çdo lloj investitori. Sidomos investitorët që vijnë nga zona e eurozonës dhe nga nga USA apo Kanadaja, nga Amerika apo Kanadaja, pra vendet e euroatlantike. Kto ka qenë objektivi ynë? Janë objektivi kanë qenë, janë do të jenë gjithmonë. Dhe çdo investitor, çdo investim i cili respekton kushtetutën dhe ligjet shqiptare, e përsëris dhe njëherë, në emër të Partisë Demokratike, është më se i mirëpritur Republikën e Shqipërisë. Jo 1 miliard, 20 miliard sillshin inshallah. Mirë për ne, mirë për vendin, mirë për ekonominë, hapë vende punë, zhvillohet Shqipëria. Iku kjo para. E dyta. Ne nuk po diskutojmë këtu, pra edhe diskutimi jot Aristina, po flas me emër, ose zonja Skënderin, fali, po them kështu, që trymë etiketat edhe sot si ditë diel. Ne nuk po diskutojmë, është drejt apo s'është drejt dizajnimit të Sali Berishës. Ju thonë, nëse është dhënë, thonë juve, dhe nuk ka ndodhur që të hiqen të kaluarën. Ora, tani se nisim nga haja, jemi qytetarë fillim fare. Jemi njerëz me mendjen tonë. Në kënd vështrimin tonë si qytetar, është i drejtë apo jo dizajnimi i Sali Berishës? Në kënd vështrimin tim personal, si Doran Tiliti, jo, nuk është i drejtë. Dhe fakti që është e vërtetë që ka iniciuar që atëherë që thonë, se dhe ne nga mitet i kemi, që pas ka iniciuar që nga administrata më pashme, por ke vetë deklaratën e presidentit zgjedhur tashmë, presidentit Trump, i cili në fundin e mandatit tit parë, doli publikisht, jo për rastin tonë, po doli publikisht për gjithë administratën e vetë, duke akuzuar dhe duke ngritur atë komisionin e tij për herë, duke ngritur një komision për rigjenerimin e administratës që kishte shumë problematika të brendshme. Po. Pra, ne vemi para një situate, para do të diskutojmë një herë, është apo s'është drejt vendimi dhënë. Unë them që nuk është i drejtë. Sigurisht shumë shtetarë, shumë shtetarë, shumë shtetarë. Tani, ajo që presim është diçka. Ajo që presim është diçka që nga shteti më demokratik i botës, nga shteti etalon,